Zoti Logu, çështja në apel, zakonisht me sa kemi dëgjuar gjatë këtyre ditëve bëhet në një seancë të vetme. Kjo kërkoi dy seanca, kërkoi shumë kohë para përgatitore dhe natyrshëm pyes gjatë kësaj kohe, a nuk mundet dot të këmbgulnit më tepër në mënyrë që zëri i xhafaj të sillte në versionin e pastër të çojë në laborator dhe të shërbente si provë. Shiko, sigurisht që se proceset në gjykatë apelit të gjykatë fakti. Pra, ka të gjithë mundësinë që ato, po themi, gabime që mund këtë bërë gjykata e shkallës parë në mënyrën se si e ka trajtuar një çështje të rregulloj. Dhe në vlerësimin ton, po themi, ishte mundësia që gjykata apelit të bënte të gjithë rregullimet e nevojshme, apo si më thënë atë lloj hetimi gjyqësor që nuk e kishte kryer gjykata e shkallës parë, ato prova që nuk kishte marrë gjykata e shkallës parë, të kishte mundësi të merrte gjykata apelit. Por e vërteta është që ne u përballëm, po them, me të njëjtën shurdhëri dhe me të njëjtën vendosmëri, që nuk ishte tjetër vetëm se vendosmëri politike për ta ndërshkuar Ervin Saljanin dhe për ta ndërshkuar një formë që unë besoj është e paprecedent, po themi, për veprën penale për çdo qytetar në Republikën e Shqipërisë. Sepse zakonisht, po themi, qoftë edhe të marrësh masën e dënimit për kallëzim të rrem, unë paktën në kaq eksperiencë kam, nuk kam dëgjuar në njëri që shkoi në burg. Edhe sikur dënohesh, po themi, jepet një nga format alternative dënimit me të dënimeve që është prokuroria që në shkallën e parë. Punë me interes publik, për shembull, u kërkua për Jetmir Oldashin, megjithëse po themi pretendoi që ishin të dy bashkëpunëtorë në kryerjen e të njëjtës po themi vepër penale. Pra, brenda të njëjtit vendim ke dy standarde për mënyrën se si duhet ekzekutoj dënimi. Rasti i Durim Bamit. Merrni Durim Bamin. Që është sot, po themi, një nga njerëzit më të kërkuar nga drejtësia, i përfshirë në vrasje, lloj-lloj krimesh etj. Etj. Në 2015-ën, ajo historia e famshme që Ilir Meta kishte paguar dikë për të ekzekutuar etj. Etj. Tom Doshin e kështu me radhë, po themi, besoj kujtoni atë. Patjetër. Që se ka qenë një sagë gjatë edhe ajo. Durim Bami aso kohë u akuzua për kallëzim të rrem, u dënua për kallëzim të rrem, po nuk bëri burg. Ndërkohë që Ervin Saljani, deputet i Kuvendit të Shqipërisë, njëri i arsimuar, pa rrezikshmëri shoqore, pa qenë kurrë i dënuar, duhet të shkonte në burg. Pra kjo ishte, si më thën, vetëm vendimarrje politike, ishte pas qartë azi edhe hakmarrje politike ndaj Ervin Saljanit. Gjyqtarët vet, disa prej gjyqtarëve, po dy prej gjyqtarëve të paktën, po themi ishin në kushte konflikti interesi me çështjen. Edhe në shkallë të parë ka qenë gjyqtarë në kushte konflikti interesi, po ndalemi te apeli. Njëra prej gjyqtarëve, po themi, është kunata e motrës Belinda Badhukut, zëvendës kryeministres. Kështu që afërmen, si më thënë, do duhej që për të hequr çfarë do lloj dyshimi për një anshmëri në proces, të ishte dorë nga gjykimi kësaj çështje. Gjyqtari tjetër është ka qenë përfaqësues politik i PS-s në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Dhe ky gjyqtar do duhej që për shmangur çdo lloj, po themi, si më thënë, qoftë edhe hijen e dyshimit për një anshmëri të gjykatës, të ishte dorë nga gjykimi i këtij procesi. Pra as në apel ne nuk pam që të zhvillohej një proces i mirëfillt ku gjykata kishte, po themi, gjithë dëshiren apo vullnetin për të zbardhur vërtetën, se qëllimi i drejtësisë në fund fundit është e vërteta. Dhe, por u mjaftua, si me thënë, ma ato veprime që ishin kryer në fazat të mëhershme për të konkluduar, po themi, të njëjtat konkluzione, me nuk e kemi parë vendimin, po jam i bindur që është identik, dhe duke lënë në opinionin publik, se kjo nuk është çështje, e tha edhe zoti Dhuli, kjo në vlerësimin tim, edhe si jurist, si profesionist, po doni, për te angazhimit politik, kjo nuk është çështje vetëm zotit Saljani. Kjo është çështje e kujdo që ka një angazhim publik dhe mund të dalë në selinë e një partie politike, në një shesh, mund të dalë në një media, në një studio mediatike dhe të bëjë një denoncim. Sepse ka marrë një informacion të caktuar për një veprimtari të caktuar etj. Etj. Një precedent i rrezikshëm për të ardhmen. Që kushdo mund të përballet, po themi, me përgjegjësi penale apo mund të shkojë edhe në burg siç ndodhi zoti Saljani, thjesht dhe vetëm sepse i ka dhënë z një shqetësim publik. Kini parasysh deputetët as të opozitës, po deputetët, gjithë deputetët e Kuvendit të Shqipërisë, po marrë deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, me të cilët punoi në mënyrë të përditshme. As janë oficerë policisë gjyqësore, as janë prokuror, as janë gjyqtar, pra nuk kanë ata, as janë punojë shërbimit informativ, nuk kanë ata mundësi të verifikimit në mënyrë absolute të çdo lloj informacioni. Merret një denoncim, i jepet zë, i kërkohet autoritetit të drejtësisë që të kryejë hetime. Ne deri më sot, pavarësisht se kemi tashmë një vendim penal formës prerë, kemi disa pikë pyetje që nuk u sqaruan ndonjëherë.
po themi pikrisht, jo, pikrisht me besoj të njëtat pikë pyetje si një njeri që kam ndjekur këtë proces nga Gjeneza në shkallën e parë për dëshirtimin apel. Mbrojtja e zotit Salianit, pak të në gjykatën e apelit, ngriti si pikë pyetje të mëdha dhe për atë çka ta kërkonin pafajsinë apo qoftë edhe një rigjykim të dosjes për të pasur një gjykim më cilësor në shkallën e parë, ishte të paktën së pari fakti që Ervin Saliani dhe tre persona tjerë janë dënuar tashmë me vendim të formës prerë për një material audio regjistrim për cilin prokuroria e kryeqytetit nuk e ka të provuar shkresërisht dhe shkencërisht ku është bërë dhe në që kohë është bërë. Pra, nëse është bërë para një muaj, dy muajsh, 15 vitesh, apo nëse është bërë atëherë kur u bë denoncimi. Pra, nuk ka një moment fiks për këtë. Një problematik që u evidentua jo pak në gjykatën e apelit, ishte përfshirja në arsyetimin e vendimarrjes shkallës parë, të disa argumenteve dhe pasazhe nga një vendimarrje e gjykatës për krimet e rënda në lidhje me pushimin e një procedimi penal, pikrisht atij procedimit penal që filloi hetimi për çështje trafiku drogës që nisi nga prokuroria për krimet e rënda. Ku qëndronte problemi këtu? Ishte në faktin se ato çka gjykata e shkallës parë kishte përfshirë në vendim, ishte një provë, një vendim gjyqësor që nuk ishte administruar në dosje. U konstatuan gjykatën e apelit nga avokatët e zotit Saliani dhe Oldashi, gjykata pretendonte se ndodhej vendimi në dosje, u verifikuan në sallën e gjyqit, rezultoi që ishte kopjoja e vendimit, por ishte një fotokopje, pra jo një provë, jo një provë administruar siç e kërkon ligji. Dhe ditën kur u shpall vendimi në gjykatën e apelit, vetëm 5 minuta para se gjykata e apelit të dilte dhe të jepte fuqi formë të prerë vendimit, gjykata e riçeli pjesërisht shqyrtimin gjyqësor për të administruar tashmë këtë vendimarrje që ishte depozituar në gjykatë më herë, ishte depozituar një ditë më parë në gjykatë nga avokatët e palës dëmtuar në të proces të Geron Xhafës. Po ashtu pika tjera problematike. Vetëm të ndalemi pak te kjo, se është e pa precedent në fakt. Jo, patjetër. Pra, ditën që caktohet shpallja e vendimit, nuk do kur po themi që gjykata t'ju lejoj palëve që të sjellin, si më thon, provat.